Trashëgimi jonë që 100 vjetë ma shumë është. Xhelozia, kështu bordo, shumë kanë thonë, pi Dubajt në vinë. E tash gëzohen shumë nona me mija, s'ko numër. Unë e koj me nona barabar. Besoni që kur ma kopin dorën, koj, si fëmi. Unë e kom probleme me familje. Ju bojnë kena me të shlu, kena martu djallin, atakojnë shumë më dhima. He, si ko, kur s'ko fëmi, vup, vup, une. A jam une zemrën tënde, moj dashnia ime vjetër, tirirem, tirirem, tirirem. A jam unë ëndra tua, apo është dikush tjetër? Tirirem, tirirem, tirirem. Une e bëj këtë punë që 40 vjetë. Qysh në moshën 15 vjeqore, kom fillu me këtë punë. Zemra jeme, shpirti jem është vetëm këtë punë mi gëzu nonat. E qysh në moshën 15 vjeqore. Jem martu shumë e re, kur jem martu të shtëpia burrit tem, i kum po mëngjes shumë, shumë, shumë paciente, gro të prit. Edhe kum thonë se kum di, çka është kështu? Se jem martu pa dashur, ma ashtu jem martu me dashuri. Unë e kallzoj këtë që shokon. Edhe kur jem çu i kum thonë burrem kanë prit se i shesh ka bëhet. Edhe kur e kum po, nonat, mas shumë vite, të orë që janë gëzu me fëmi, gëzimi aty sonalke, e mu më ka hinë shpirt, qaq minjera, kjo që mos kum mujtë kur qysh me jek këto. Ja kum fillu minjera më interesu, me këqysh që po bojnë. Jo më interesu çdo herë për këtë punë, se pesho që nonat po gëzohen tepër. Edhe për atëherit unë mo e vjetra jam, më ka po që jo më interesu me, edhe më ka thonë gatë me mnejt, ashtu ja kum fillu unë pi fillimit me morë shumë e ri, tash besoni që në gjumë më kone di shka femna shako. Trashëgimi jonë që 100 vjetë ma shumë është. O konë kur e martu në atë shtëpi vjera, ma e vjetra. Do me thonë ka jetu 90 vjetë. Te 90 vjetë kanë ardhë grot bashkë me vjerën kanë punu, nuk poke edhe afrojshin gatë. Edhe unë e qeq u çuditsha, edhe unë më interesu vjera, më ka unë ti je interesu me ti me nanajnë ngatë gjithë. Edhe kum fillu, unë e hajt, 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 çdo sen të e morë, qysh punut mas mirti, me drejtësi, kështu me shpirt. Edhe mas një 3-4 mujve, që për ju kallzoj këtë histori, keni rast vdekje, dyja të shkonën. Unë e kesh vetë. Erdhin paciente të Maqedoniës, jo për fëmi, se të na shërojmë edhe shumë sene tjera, te femnat, shako, te femnat. Jam të i pështu pi operime, pi shkamosit. Erdh qaq pi Maqedonisë, tu për tit pi dhimtës. Edhe isha e nusja ma e modha, aty unë ma e vogël më konë. Thash, unë po du me këqy qitë persone, thash se edhe cigorën e pi, ma lena i pore. Mosës dhe, thash ti, unë po du me këqyrë, se e kum po shka bojnë e qysh e kej. E kopin, dorë pasha zotin. Kur ka orë të nesrit, ka ndolë ato, jo ti, është një më e re, cilla? Jo, jo që është, kur më ka këqyre e ploka, ti ke kop në dorë, e ke shëru qështu, a e di që ke mujtë me mytë? Vjera jam, tha, jo, kjo ko me morë. Na kena me dek, tha, kjo ko me morë. Edhe u kryu nalë, pe aty të mo, une, çdo herë kum fillu me punu. Kum dol jashtë, po atje kum nimu shumë, vjera u konë këtu gjallë 10 vjetë, kur ka dek, më kanë lyp kohë trashëgimi, ku është, ku është, ku është, jam këtu çdo verë ka 3 muaj kum ardhë. Edhe para 4 vjete, ndodh një rast për një gazetarës, në 10 vjetë djallë, dy fëmijë s'ka pas, pa më vetë, më kanë orë gazetarët në shpejnë mrena, banesë. Më kanë hi, intervista por, qatë që kanë bërë qështu njerëz, si zoka as lifti, as banesa, as. Edhe lajmëron këshia, ka orë një grupi për Londës po bën biznes, se s'po do tash nashta s'keni ku me zgot. Jo, mos tani, Po, tha shqiptarët, okej, më qërën komun, e ti shojt edhe shkoni merr një mjekt, se unë s'kom morë për biznes. Po mu po më dojnë me më në Kosovë, po ju vy. U kry. Pse qysh bëhet, ka shpejt. Këto thonë, do me thonë kjo që shi thojnë leja, ma kanë bo vetë ordinanca, apo s'kur zoti vetë kur të punon, pa prit. Edhe që ku jam, punu shpi, se atje është shteti huj. Ata nuk kuptojnë me këtë sene, po ata shka kanë kuptu, kanë po suksese krejt. Vinë për shkamos, beso që unë jam të vetë vetin, shka pas kanë pos nevoj për mu. Këtë shtetit të ardhë, pi Dubajt në vinë. Besoni, kur më vinë personat, unë e foli, o Allah, vetëm ti e një, se unë punën jam të bo, i thojnë mjek me nënshkrem vjetu kojt, s'kur s'ke me bo fmi. I thojnë femna, 10-15 vjetë s'ke me bo. Fa roste, pse po lindin të unë, mas 2-3 mujve po jesi shtatë zonë. Për mjekësi, po Më falë që po thëmë. Une jam tmerru, si pi t'jashtit, si pi këtujt. Mm -hmm. Farë suksese kanë pas të unë. Ishe kanë jek me vjetë. E tash gëzohen shumë nona me mija, me mija s'ko numër. Çka të thojnë kur vinë kështu? O, s'beso ti që kur t'i shoh nonat, pi gëzimi që shkojnë, e që ma kopin dorën, si fëmijt, unë ma shumë jeta për ditë më rritet, po të kallzoj. Që ato zërë ma thuj s'po plok, është po s'po plok na vëlla. S'ko mu plok. S'plok na, kur i shoh nonat u gëzun s'plok na. Cilat janë fjalët e tyne, qysh të urojnë po më interesojnë? O, ta pruft zoti bekujim mas shumë të të nimoft, Allahi ta rujt me familje, që kjo më vynë mu. Mm Allahi të gëzoft, se beso që kur ti këto të ju që për nashnush, po dhe që të sem shpirti penim të këto mënyrë. Nuk e di unë, Allahi e den, sha unë e kam një dhunë tipi Allahit, veç ai krijuesi e den. Kur kum ardhë fillim, xhelozia kështu bërdo shumë më kanë thonë, më kanë thonë asi tjetri se di një biomolak. Okej, me kalimin e kohës e kanë kuptu kush jam unë. Kur ka pas raste që më kanë, është biomolak, mos i besoni, është bërdush, si bërdushi, po ju rren, po ju merr pare. Ndoshtë, zoti e din. Një rast i Zvicrës, 10 vjet, ajo rritë Zvicrës di ke shqip me fol. Edhe kur erdh nona e ka pru me zor ka ni për mu. Edhe thojke, s'dike mirë me na kallzu, thike nona më ka pru se unë nuk bëj fëmijë. Që ma shumë kanë shku mjekët, si s'bën. Po aja i bëjke do ushtrime në Zvicër, hobi vet me shpu okllin, mu shpu, mu me hi në okull, sport, që, mm. që ato e ka pos. Nëna vet tha, Allah hile që ja jek që ato. Thash qëre, Arlinde ko emnin, ajo bash edhe emnin, se nashta s'është probleme për men. Thash, a i letë qëtu dhe mas dy mujve kemi që të të çfarë ti more, unë po jes, ja, ja, mas dy mujve. Ondër e kum shtirë, ka kojt. Ondër më ka po, ne ka qu mesazhin të kojt, ka thonë, Fatime, të kum po ondër, më ke thonë shko se bebën tash ki me pos n'durë. Ju ka vanu ciklin jo, ka shku me bo testin shtatzon. A beso që o, që, o të merru të kojt. Ka morë një benkic, e ka ble, i ka morë prend për para, na i ka qu krejt që ka bo, videon, ja ka shtin kuti. I ka thonë në nëzë vetë, qele që ato, e ka nxirë një benkic të na vetë, shka është. Edhe pak qërë ma poshtë, ultrazoja bebës. Kanë prend kënë të lujtë. Tash është të lindë. Rosti i veçantë, shumë roste, kam po po të kallzoj që kjo ma interesant që mjekt që e kanë bo. S'ki me bo kurrë. Kam roste me mija, e me mjekt këti di, po nuk po foli. Mm -hmm. S'foli, se poshtë s'më mi qitë, amo unë jam të meru edhe me mjek, shka kanë morë pare, sidomos të rrejt femnat tubat e mshelta. Ka 10 herë i kanë shti, so pare t'i kanë dhënë, një, një herë m'ja qitë 600-700 euro. 10 herë, kur gjo, kur ka orë të ku, unë, se kum po që i ka bo kur gjo. Mm -hmm. As që e ka qelë, as kur gjo. Unë ja kum qelë më njëherë, okej. Unë e veti mas pore ma në pytje, so vjetë fëmi, shfa problemi keni, se kam probleme tash të gjenerata e ri, shumë të moshkull, çdo i dyti o të ortë me qeliza, ose dekta krejt, ose 50%, prej korona, prej qëtyne, gjenerata e ri janë të pos probleme dhe moshkujt. Tash unë e dy, për, dy gjeniti veti, që është puna, që sot s'ke bo krejt. E tani unë e di shka do, të kontrolla, shka e, me qitë dorë ultrazo e kam, mm -hmm. edhe u kry. E, e, e di shka kanë me pi, shka kanë me bo, shumë të lehta janë, kejt popullore janë. Dhe me thonë ti shkon veç me, me popullore. Po, edhe me, me, me Allah, Allah është një të një kur gjë ma shumë, punën e bëj. Gjenerata re, të, të dikush o të pengu dhe stresi. A beson që kanë problem me stres, po unë i, i, i bin veti për 3-4 ditë, se unë nuk pi përmeni shka jam dëshiru, dhe unë po thëm vetin për veti. Po shtatzanit i kam pika por, e na kena rastet shumë tjera tani, që ka shnu shumë. Besoni kanë orë njerëz për spitalit i kanë pru, me vjetë të pi tableta spital budallve mo. Mm. Për 4 ditë i kanë lënë me opa, me krejtë. Zorë trosh, luk, unoza, për dy herë. Ka 20-30 herë për shkojnë, ju morrin pare për masazh, s'pi shërojnë. Unë me dy herë, e kam taktikën të filandës. Mm. Se ato se kam trashëgim, ato e ku morë vetë. Tash unë e kam shumë sene. E Allahi n'dorë, o të mi qetësu pacientat, të mi gëzu, të mi shëru. 30 vjetë të me thonë kum nejtë. Edhe burrim ka vdek si 6 vjetë. Edhe ka ro puna, unë e mu nalë, kur i kum po qaq ka nevoj për mu, që 4 vjetë unë e jetoj këtu, shumë rrollë i shoh një herë në vjetë e fëmija shkoj, Po fëmija janë mami jem, jena na shumë të mërzitshëm për ty, po na po shumë, shka po gëzohen edhe jena, jena pajtu. A menon najherë me na lon neve në Kosovë me Ja, shku me s'muj me nejtë këtu shpinën kurrë mo. Tej sa des, une, po une kam një problem që tash do të më lon njënës familjes tem, që është o trashëgimi. E kam një nuse vetëm djallit, aja ko njerë nuk është e sigurt me morë. Edhe une tash, ja një qikës do të, ja dikuj familjes. I sholla, i kam jetë tej sa ta merr dikush, mos mi lon. Mos me lon profesionin. Ja, më dhi më shumë, unë e Po. koj me nona barabar. Besoni që kur ma kopin dorën, kojnë, si fëmi. So ndodh që e vrej veten që emocionohesh nashta në kësi raste? Shumë, se unë e kom probleme me familje. Ju bojnë kena me të shlu, kena martu djallin, atakojnë shumë më dhima. A ka raste tilla Po në shumë, Kosovë? edhe kanë met, s'ka pos ftyrë ku me met, që ata gjenë që i kanë, i kanë, shpëton, i kanë fy me fjale ketë, s'i kanë lënë rahat. Do më shumë, po dojnë me na do pa qore. Po kanë pos sukses, ku me shku ata njerëz tani? E që to une kam qef tej sa des, e i sholla, po tham, i jetë, më jep Allahu, një nonë mos me met pa fëmi. Unë e kam mesazh, çdo herë Allahi do të më mbështet e jo se aja nonë që i fyet me fjalë, aja nuk ka qef, aja ka qef ma shumë se ata me pas një fëmi. A disa gjëna është kur ja bojnë që ashtu. Allah, mos provo, a mo shumë është për ju lutna, që ata familje që s'kan fëmi, mos e zot, ko do të me qu që atë femën dikur me lypi loqe, jo me fy, me fjalë. Ka shtrona, jo s'ki djallë, jo s'ki fëmi, jo s'ki na kuna me jalën pasunijën, që to shumë më shujnë kry. Edhe dy raste kejt njët për 40 vjetë më kanë dështu. Kejt djem kanë bo. Shumë ka raste që lypin djem, se shqiptarët kanë qef një djallë me posë. Pa e bo një djallë, s'ratohen. Kështu që po ja unë edhe në që Po, drejtim. po, që ashtu ne kalon amanetin, edhe unë po thom, Allah e kryn, unë e kur gjë s'po bëj. Të në mimë, se muna me bon, se kena qatë shumë. Unë e mbon botës jem të orë, do me thonë, këtë rruzë toksor ka një për mu. Edhe i bojna, kur vinë, kush hen, e bojna me ren, me numër ja opum. Kena shumë, po qatë mo tej, që mund tej në 30-40 ditë, ma shumë s'mujna. S'mush me marrë ma Po, se sidomos verës pushime shumë kena, që vinë, për jashtit. shumë. Edhe prej jashtit. Po, shumë. Cili ka rasti ma interesant që për një vendi që të ka ardhur që tu ka duke pa besueshme ku ka një që atje Pi për mu? Dubajt, vëlla, s'kena ditë edhe pi Gjerman vinë Dubaj, s'dina me përkthy, du të me thirë dikon bash mirë. Anglisht po, amo këto gjuhë tjera a vinë pi Amerikës, Amerikan kanë ardhë, sportista kanë ardhë, njoftur kanë ardhë, e pa besueshme. A të kanë ndodhur naj naj figurë e njohur këtu në Po Kosovë me shumë, ardhë? po qysh jo. A kanë edhe ata problema? Vipa kanë ardhë, po. Unë që s'kom jetu shumë këtu edhe i një vetëm ata kryesor, do si një, amo tani pi një, shumë bele vipa, që çuditna. Çka ban ti në momentin që gëzohesh qatë shumë, Una- që dikush shumë i shtatzon pi durve tua, çka ban ti? Unë s'leon, nuk um leon nga toblat trona që i thejen, ose diçka se une, kur um hen surprizë, pa prit, mas 17 vjetë, 20 ve, me bim dorë, besoni që shka kam me qëton, me këti gjuj. Edhe kopi qitë mikrofon, apo që? Aha. E kam paqore, hobi, e kam pa edhe e kolli krejt, krejt ferizojnë e kolli. A jam unë e zemrën tënde, moj dashnia ime vjetër, tirirem, tirirem, tirirem. A jam unë ëndra tua, apo është dikush tjetër? Tirirem, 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 kush mi mshu kësoj? Une, për mesazhin e fundit, pi përshëndeti krejt nonat, gratë që janë gëzume, ata fëmi që janë këtë familja em janë. Edhe mas sotit gjithmonë e gjithmonë, kur Kosova mos e novë të lindë, kam qefi që me shtu. Hesti ko, kur s'ko fëmi, vup, vup, une.